Unë kam lindur 1958. E 58-ën. Lindët këtu. Kush ka erdhi këtu përpara? Gjyshit, gjyshat, A erdhën gjyshërit 120 vjet parë. 120 Babai, vjet. nenja, motrat, unë, lindur e rritur Istanbul. Lindur e Se di shikoj shqip. Në shtëpia, mësua se gjyshit, gjyshat, njerëzia, dajilari, xhaxhallari, Para 100 e 20 vjet parë kanë ardhur. Kanë ardhur këtu. Kolonja jemi, Nga erdhën gjyshërit nga Kolonja? Kolonja, gjyshi im, një gjyshi ka lindur Leshja, një gjyshi ka lindur Borovo. Gjysha ka lindur Leskovic. A, në Nikit e Leskovic. nikit, kolonjar jemi. Jam kolonjar. Kolonjar. Ka shumë kolonjar këtu besoj. Shumë kolonjar. Është njerëzia, Beşiktaş, Kadıköy, të tërë vende, Ok Mejdani. E tani, guj, problemi guj. E gjuhës. Guj, Nuk u ka shkolla shqipe këtu? Jo, Flasin? jo, jo. Jo, jo.